Milo Djukanovic ndoshta për herë të parë në 30 vitet e qeverisjes së tij të gjatë, ku realisht është treguar një mjeshtër i madh politik të radhës nxituar. Shkarkimi që ai bëri i qeverisë së Dritana Bazovicit duket ka qenë lëvizja më e gabuar e cila potencialisht po e çon në shahmat. Çfarë po ndodh në Podgoricë? Pas shkarkimit të qeverisë së Dritana Bazovicit, kryeministri në detyrë Radakort që bashkë me partitë proserbe të propozonin Mio Draglekić për kryeministër të vendit. Bazovic dhe formacioni i tij politik Ura nuk u paraqitën në konsultimet me presidentin e Malit të Zi, çka proceduralisht do thotë se kjo forcë nuk mund të quhet pjesë e qeverisë së rën. Kështu Djukanovic nuk pranoi që të emëroi përfaqësuesin e mazhorancës, ku kishin firmosur 41 deputet që përbëjnë edhe shumicën e parlamentit prej 80 vendesh në Mal të Zi. Si përgjigje mazhoranca ka paraqitur një kërkesë zyrtare për shkarkimin e presidentit të Malit të Zi, e cila sipas gjasave do të ndodhë si me Ilirmetën në Shqipëri, që do thotë se nuk do të shkarkohet dot, pasi gjykata kushtetuese e Malit të Zi, e cila ka kompetencë për të shkarkuar kreun e shtetit nuk ka korumin e duhur për të marrë vendim. Deri më sot parlamenti i Malit të Zi nuk ka arritur dot të zgjedhë anëtarin e ri të kushtetueses, por Dritana Bazovic insiston që të votohet mocioni i shkarkimit në kuvend, që ky i fundit të ndërmarrë një qëndrim politik, i cili për Milo Djukanovicin nuk është gjë tjetër veç se vula e rëndë e largimit pashmangshëm nga politika. Si Ilir Meta, edhe Milo tentoi të mos largohet kur i erdhi koha, por me veprime dinake synoi të dëmtoi kundërshtarin e tij më të fortë, shqiptarin nga ulqini Dritana Bazovic, i cili sot është realisht një kingmaker, e asnjë qeveri nuk mund zgjidhet pa 4 vota dhe ti të arta në parlament, qoftë nga nacionalistët dhe pakicat, apo edhe nga shumica proserbe. Djukanovic i ka kërkuar parlamentit që të shkurtoj mandatin e legislativit duke bërë të mundur kështu afrimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, por gjasat janë që parlamenti të mos e miratoj këtë nisme cila përbën lëvizjen e fundit të Milos. Djukanovic si duket kërkon që zgjedhjet parlamentare të mbahen me njëherë me ato presidenciale që janë vitin e ardhshëm, por si fillim janë zgjedhjet lokale që zhvillohen këtë tetor, ku sipas gjasave partia e Djukanovicit do të pësoj disfat të fort, e që do të ndikoj pa dyshim në zgjedhjet presidenciale të vitit 2023, ku Milo është i detyruar të kandidoj një emër të ri nga partia e tij që sa vjen e do pësohet. Kjo jo vetëm brenda vendit, por mbi të gjitha në arenën ndërkombëtare, nuk është më Milo Hirushja e amerikanëve që e përkëdhelin atë si një aset të vetëm në Podgoricë. Dritana Bazovic u zgjodh kryeministër si investim amerikan dhe largimi i tij duket nuk është pëlqyer nga ndërkombëtarët. DPS e Djukanovicit pati premtuar se do ta mbështes nga jashtë si një zgjidhje për të ruajtur kursin perëndimor të Malit të Zi. Bazovic është pritur nga shumë zyrtar të lartë në Washington, e në fund ka takuar edhe George Sorosin, një emër me mjaft influencë, sidomos për Ballkanin dhe Europën lindore e qendrore. Pas kësaj Milo ka nisur një sulm të radhës ndaj Dritanit nëpërmjet mbështetësve të tij, duke e konsideruar si shërbëtor i Vučićit. Megjithatë, këto akuza nuk është se pinë shumë ujë në një terren si Mali i Zi, madje edhe mund të thërrisin pikët. Bazovic i ka provuar të dyja. Herën e parë kanë quajtur çetnik kur i dha fitoren filoserbëve, ndërsa kur u bë kryeministër me votat e Djukanovicit, e shan një tradhtar shqiptar. Gjithsesi ai sot është protagonist i lojës politike në Podgoricë, e gjasat e shohin edhe si presidenti më i mundshëm në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.